Një ditë pasi pjestarë të fisit qapja apo nëzjarë ndaj uniformave blu, policia ka vënë në pranga 8 persona, tërë për e cilve pjestarë të kësaj familje. Në fillim gjatë natës duke u kthyer rendja, u arrestuan Ardian Çapja, Florent Çapja dhe Bledar Muça. Ata dyshohen për sulmin me armë ndaj policisë. Por në pranga kanë rënë edhe 5 persona të tjerë, të cilët dyshohet se janë përfshirë në sulmin me armë. Ata janë Ambri Sinakolli, Fiqeret Meçe, Kastriot Peqini, Sergio Hakilia dhe Jetmir Sheu, të gjithë banues në Elbasan. Policia mundi të hyjë në ambientet e brendshme të Hotel Universit, për anë familjes Çapja, duke sekuestruar 2 automatik, 4 pistoleta, 4 automjete, mbi 900 fishek, radio marse dhënse, 5 aparat celular dhe 5.000 euro. Si pas policis, armë dyshohet jenë përdorur për sulmin dhe policis. Nga jetimet e para, dyshohet se Florence dhe Ardian Çapja, bashk me shokun e tyre Bledar Muça, kanë dyshuar se 4 civil u kishin zënë prit me një makinë pranë Hotel Universit. Ata kanë hapur zjarë në e tyre, por më pas rezultoj se civilet ishin agent të policis. Shkëmbimi i zjarë ndodhe afër parku të Rinia, një zonë mjaft e populuar, fatmirësisht duke mos lënduar as njëri. Antarët e fisit Çapja kanë qenë në qendër të sulmeve të kove të fundit në Elbasan. Sulmi i fundit me armë ndodhi pak ditë më parë, ku mbeti i plagosur Bledar Muça dhe një police,